Partizani është eliminuar nga Champions League nga Bate Borisov, por skuadra dhuron një paraqitje pozitive. Megjithatë, pavarësisht eliminimit nga Champions League, Partizani do të vijojë të luajë në Conference League, ku skuadra e radhës që do të përballet do të jenë kampionët nga Andorra. Për aventurën e Partizanit në kupat e Europës, për të ardhmen e disa lojtarëve dhe shumë gjëra të tjera, kam kënaqësinë që sot në Sport News të diskutoj me drejtorin sportiv të Demave, Arbër Abilalien. Arbër, përshëndetje dhe faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Arbër, Partizani dhuroi një paraqitje pozitive në Champions League kundër Bate Borisov, por në fund nuk arriti të kualifikohej, u eliminuar. Pra ishte çështje fati apo eksperiencë? Shikoj, ishte një kompeticion për sa i përket rëndësisë, për ne ishte shumë i rëndësishëm duke pasur parasysh edhe mënyrën se si vinim në këtë kompeticion, kohën që kemi pasur, po them për ta zhvilluar të ndeshje ishte shumë e pak. Mjafton të përmendoj që kemi filluar stëridhje vetëm në datën 15 qershor. Gjithsesi, unë një nga intervistat e mia të para kam përmendur që objektivi është për të parë një Partizan ndryshe. Një Partizan i cili do të kishte një format tjetër loje, një agresivitet, intensitet ndryshe dhe mendoj që në të dyja këto sfida, duke pas parasysh që kishte edhe një kundërshtar goxha i vështirë me eksperiencë për sa i përket këtij kompeticioni, mendoj që kemi bërë një paraqitje goxha pozitive për sa i përket anës profesionale për atë që kemi treguar në fushën e lojës. Por, disa detaje të cilat në këtë kompeticion bëjnë shumë diferencën, mendoj që akoma kemi kohë për t'i përmirësuar, duhet t'i përmirësojmë. Partizani krijoi shumë raste ndaj Bate Borisov në të dyja ndeshjet, por u shënua vetëm një gol. Çfarë nuk shkoi me sulmin, sepse nuk mund të themi që kishte mungesë alternativash? Është e vërtetë që kemi një kontingjent goxha të pasur aty përpara. Është e vërtetë që kemi krijuar raste shumë, po themi se që jemi mësua, po themi me Partizanin që ndoshta edhe të vjetëshëm, por gjithsesi, në fund e prapa, thashë njërë, për të përmirësuar janë elementë cilët bëjnë diferencën në nivele shumë të larta, dhe është shumë pak, është gati, nuk mundet edhe të qortosh deri diku lojtarët, sepse pjesën në qofë se del raportës diku të 10 herë dhe rastet krijohen deri diku edhe flagrante, atëherë kam shtypjen që duhet ndoshta në centimetrat e fundit duhet pak më shumë përqendrim, pse jo duhet edhe punuar në këtë drejtim, po dhe cilësinë e lojtarëve duhet ta ngrëm në mënyrë të tillë që të gjitha këto raste që paraqiten dhe krijohen duhet shfrytëzohen, sepse në fund fundit prandaj bëhet edhe volumi i lojës, prandaj bëhet edhe të gjithë sakrifica e madhe që bën pjesa tjetër e skuadrës për të arritur që sulmuesat tonë të konkretizojnë në fund e prapa. Një nga problemet e Partizanit në sezonin e kaluar ishte mbrojtja dhe e njëjta gjë duket se vazhdon edhe tani, sepse ka pasur 3 gola në 2 ndeshje ndaj Bate Borisov. A do të ketë përforcime apo do të mjaftoni vetëm me mbrojtësinë e afruar së fundmi? Shiko, në aspektin sport ekipor dhe sportiv, ne kemi analizuar të dyja ndeshjet dhe në fakt na rezulton që mbrojtja më sakt gjithë ekipin në fazën defensive është sjell goxha mirë. Janë detaje thashë më përpara që janë çështje eksperiencë, ndoshta shumë volum në këto dy javë e gjysmë që kemi pasur mundësi të punojmë me ekipin, trajneri shumë volum, shumë informacion për futbolistin, ndoshta edhe kërkesa të cilat nuk i kanë hasur më përpara, duke filluar po themi që nga sulmuesët dhe deri në për të arritur pasaj të reparti mbrojtjes, por thashë një vet sistemi mbrojtës faza pa top është një sistem i cili duhet filloj të funksionojë që nga sulmuesët dhe deri në fund. Thashë një nuk duhet kave me emrat përveshëm, sepse nuk është e vërtet po themi që mbrojtjen e bën individi. Mbrojtjen e bën ekipi dhe normalisht në qoftë se arrim që të vlerësojmë detajet dhe kërkesat, po themi që janë edhe nga stafi teknik që punohet pothuajse çdo ditë për ndryshuar dhe çik mentalitet, mënyrë se si duhet të qëndrojnë fush futbollistët për 90 minuta, përqendrimi që bën diferencën, mendoj që gjitha gjërat tjera do zgjidhin. Partizani është eliminuar nga Champions League, por nuk ka përfunduar aventura evropiane, sepse do të luajë në Conference League me një kundërshtar të lehtë në letër, po themi, sepse përballet me kampionët e Andorrës. Kundërshtari në letër mund duket modest, por sot gjithkush mund të luajë futboll, gjithkush ditë luajë futboll. Nëse do të rrim të merremi me emra, sidomos në këtë lloj kompeticione evropiane, është totalisht e gabuar për futbollist, për drejtues, për këdo. Është një ndeshje që duhet përballur, është një ndeshje që ne duhet ta vlerësojmë si një ndeshje për të bërë akoma një step më përpara.
dhe për të rregulluar ato gabime që janë shfaqur paktën dy ndeshjet e fundit. Kjo na jep mundësi, edhe këto ndeshje na japin mundësi, po themi për të kolauduar sa më shumë për të kuptuar realisht forcën, dinamikën e zhvillimit të gjithë futbollistëve që kemi në përbërje. Mos harojmë që në këtë fazë do kemi edhe tre futbollistë të tjerë që mund të na bashkojnë, duke pas filluar që nga mbrojtësi Mateo Kroat, Gjelbërin Taipin mes fush, edhe Sumusi tjetër Afrikan Bicuka që është bashkuar me ekipin. Me gjitha të, a favorizon sa do pak të fakti që Partizani do e luajnë ndeshjen e kthimit në Tiranë me tifozët e vetë, ndryshe nga çështja ndaj Bate Borisov që ndeshja e kthimit luaj në Hungari pa praninë e tifozëve? Gjithsesi, kjo është një favor, sepse duke pas parasysh që luan jashtë dhe ndeshja e dytë që vendos çdo gjë luhet në shtëpinë tënde, patjetër që është një favor që normalisht ideja është që të shkojmë në Andorra dhe të bëjmë një ndeshje aq të mirë në detaje sa që kemi mundësi, po themi që pse jo të asigurojmë dhe që aty e kualifikimi. A keni biseduar me trenerin Zekić se çfarë kërkon? Ku sheh ai se skuadra ka nevojë të përforcohet për të patur një ekip më kompetitiv pa diskutim në sezonin e ri? Ne në këto momente, duke pas parasysh që jemi munduar që t'i kemi të gjitha ofrimet të studiuara, duke pas parasysh këtu kërkesën e trajnerit, duke pas parasysh punën që është bërë në klub që para një viti, dhe duke ditur, duke bërë edhe një, po themi, një vlerësim të futbolistëve që mund të jenë në dalje dhe futbolistëve që na duhen për të përmirësuar pozicionet që kemi në fushë. Gjithsesi, mendoj që në këto momente gati 99%, 90% ekipi është i kompletuar. Jemi ndoshta të kërkim të një sulmuesi tjetër, por kjo gjithnjë nëse do jetë një okazion i përshtatshëm për Partizanin dhe duke qëndruar gjithnjë brenda logjikës son të tregut, të çmimeve dhe pa bërë, po themi, gjëra që nuk i shkojnë përshtat logjikës së tregut dhe të vendit, po themi, ku luajmë. Arbër, do të ndaleshim pak tek çështja e Lushi. Pavarësisht se rinovoi disa javë më parë, i është larguar, sipas medjave përflitet për një zënk mes tij dhe trajnerit të Zekić për çështjen e titullarit. Pra kërkonte që lojtari të ishte titullar, si qëndron e vërteta. Në një klub kaq të madh nuk besoj që ka vend dhe hapësira për, po themi, siç është anëmësuar, edhe nëpër media rëndomt të një zënke gati deri në konfrontim fizik. Kjo është një gjë që është totalisht e pavërtet, nuk ka vend të diskutohet një gjë e tillë. Nuk vin në këtë klub, zbesoj që kanë ardhur gjërat asnjëherë në pikën që të ketë këtë lloj mosmarrveshje në këtë lloj pike. Dëshira pasaj, nëse ka futbollistë të cilët kanë dëshira të caktuara, nëse nuk është në interes të klubit, atëherë pasaj kjo ndodhi dhe por ky kjo lloj bisede apo kjo lloj kërkese nga anë e Telushit shumë mirë u diskutua, u sqarua, u vendos, po themi dhe me trajnerin dhe me drejtorin sportiv të klubit. Gjërat në momentin që një futbollist ka kërkesa të cilat nuk shkojnë ndoshta deri diku përshtat me ato të klubit, asnjë në kam shtypjen asnjë klub futbolli nuk mundet të garantohet prezenca apo pjesëmarrje në një mëdhjeçën e parë. Nga ana tjetër, Matondo është larguar nga Partizani në fund të sezonit për disa ditë pushime dhe nuk është kthyer. Pavarësisht se keni vendosur afate të shumta, lojtari nuk ka pranuar të kthehet në ekip sepse kërkon të largohet jo vetëm nga Partizani, por edhe nga kampionati shqiptar. Si do të veprojë Partizani tashmë me futbollistin Matondo në vijim? Matondo ka pas edhe një vit kontratë me këtë klub. Fakti që ka thyer her pas here rregullore, fakti që nuk është ka qenë prezent, po themi, në seanca shërbitore, kjo është një gjë që nuk është as pak normale, po themi, për nivelin që flasim. Gjithsesi, në fund e prapa, secili në momentin që bën zgjedhje dhe zgjidhje të caktuara, kam shtypjen që në fund do ketë edhe fatura të cilat më shumë dëmtojnë futbollistin, duke pas parasysh që ishte një futbollist i cili arriti një nivel caktuar në klubin tonë, ishte një futbollist që ne pretendonim që ta kishim edhe të paktën dhe në kompeticionet europiane dhe pa tjetër pasaj në fund klubi ishte i hapur dhe të dëgjonte ofertat që ka realisht
për Matondom. Kohët e fundit, Partizani ka vënë në jetë një strategji të re që është shitja e lojtarëve. Në media është përfolur që gjatë kësaj mërkato vere ka patur ofertat të mira dhe të rëndësishme nga klubet e tjera evropiane për lojtarë si Cara, Rapaj, Hadroj edhe shumë të tjerë në klub. A do të ketë Partizani shitje në këtë mërkato vere apo mos doshta do të presë për një moment të dytë? Në këtë moment që flasim, aktualisht ka 3-4 oferta të rëndësishme në klub dhe kjo gjë duhet të jetë shumë e rëndësishme për klubin për mënyrën se si menaxhojnë. Mendoj që është bërë një punë mirë dhe normalisht duhet vazhdojmë në vazhdim e kësaj sepse thash edhe po të shikoni afrimet që kemi bërë kryesisht ka qenë futbollistë të cilët janë me një moshë të re, kanë një perspektivë po themi të mirë në arenën ndërkombëtare, ne na mbetet që të rrisim, të zhvillojmë akoma më shumë dhe pastaj të servirim për klubet më të rëndësishme në Europë. Shumë emra të njohur përfliten në media për strategjinë e mërkatës së Partizanit. Sa të vërteta ka në prezencën e Iglitares, Adriana Lijajt apo Florian Myrtajt në klub për mërkatën pa diskutim? Besoj se përveç se fakti që janë dashamirës shumë të mëdhenjë të këti klubit, puna e përditshme dhe puna e madhe bëhet në klub, aty ku përdit, po themi, bashkë me stafin e skatëve tanë, bashkë me duke pas parasysh edhe drejtorin e përgjithshëm Olsi Ramën këtu, prezidentin që ka qenë një ndihmë jashtëzakonshme për të mbyllur detaje të rëndësishme dhe për të pasur pranë në këtë ekip që kemi sot lojtarë shumë të rëndësishëm, të rinjë në moshë, por shumë të rëndësishëm me perspektivë. Këta janë njerëzit cilët punojnë për ditë për klubin, këta janë njerëzit cilët kanë po themi bërë edhe një program që nga dita e parë në momentin që ka nisur ky rrugëtim. Kështu që thashë njëherë mund të jetë shumë apetibile për të gjithë tifozët dhe patjetër emra shumë të mëdhenj. Thashë njëherë në momentin që janë dashamirës, ky çdo gjë është pozitive, po për deri në këtë moment deri në këtë pikë qëndrojmë te pjesa e dashamirësisë, pastaj puna e përditshme bëhet në klub dhe njerëzit që janë në klub. A për të një pyetje e fundit për ndryshimet në kampionatin shqiptar që do të bëhen nga sezoni i ri, pra 2023-2024. Partizani duket se nuk ka qenë dakord me këtë vendim, pra që të luhen 36 javë të plota kampionat dhe më pas të zhvillohet edhe një Final Four mes 4 skuadrave të para të kampionatit. Të kam përmendur edhe në zhmbër një mbledhje midis drejtorit sportiv, e kam përmendur edhe më përpara, është një gjë që nuk e shikoj të udhës, sidomos kur flitet për klubet të rëndësishme, si që është Partizani për klubet cilat investojnë jashtëzakonisht shumë, që në fillim, që në verë, që në merkaton e verës, dhe të heqësh deri diku sensin e kampionatit, pra luftohet në 36 javë kampionat, për të qenë i pari, ndoshta në momentin që ke edhe një ekip shumë të mirë, mund edhe të shkëputesh me pikë nga vendi i dytë apo pak rëndësi ka, fakti që në 36 javë çdo gjë bie poshtë dhe duhet të fillosh të luftosh në 3 javë, vetëm në 3 javë, kjo nuk më duket e drejtë sepse duke pas parasysh që vetë dinamika e kampionatit, vetë zhvillimi i shtrirë në një kohë kaq të madhe, kam shtypjen që humbet edhe bukurinë gjithë vitit, sepse nuk luhet vetëm për tre ndeshje gjithë vitin. Është një gjë që ndoshta duhet menduar pak më mirë, historia e të gjithë kampionateve po themi që kemi dhe rreth rrotull na ka udhëzuar, nuk kemi nevojë po themi që të shpikim sepse ka formula të përafërta, por nuk janë të tipit që hajde shumëzojmë me 0-36 javë dhe të luftojmë vetëm në 3 javë të fundit. Arbërun, falenderoj për këtë intervistë dhe ju uroj suksese. Faleminderit.